Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Allahun adhurojmë, bështetjen vetëm prej Allahut fuqiplot të kërkojmë. Salavatet, salamet ja për cilëmin të duvarit tonë Muhammedit alaihi salam, të ndëruar vëllezër, të ndëruar xhamat dhe të ndëruar besimtar. Tani jemi në fund të muajit të bukuar të Ramazanit, aja që e karakterizon këtë pjesë të muajit të bukuar të Ramazanit është shtimi i aktiviteteve tona në ibadetet dhe adhurimet të cilët i kemi bërë, por vazhdojmë tani edhe me intensitet më të lartë, inshallah të bëjmë në këtë 10 ditën e fundit, ku shpresojmë inshallah të shtojmë leximin e Kuranit, të shtojmë namazet, të kërkojmë dhe të zbulojmë me lejen Allahut lartësuar edhe vlerën e natës së Kadrit të premtuar në Kuranin famëlar, sa ajo është më mirë se sa një muaj. Zënërua besimtar, ajo që e karakterizon historikisht këtë pjesë të fundit të muajit të bekuar të Ramazanit, është edhe nxjerrja e sadakatul fitrit dhe nxjerrja e zakatit. Ne kemi kërkuar vazhdimisht dhe kërkojmë që mos dalmi jashtë atij përkufizimit kuranor i cili flet për dhënien e zakatit dhe i specifikon dhe i kategorizon grupet e veçanta se ku duhet të jipet zekati dhe ku duhet të jipet sadakatul fitri. Jemi për të respektuar ato, por aja që kërkojmë gjithashtu është një pjesë e zekatit dhe sadakatul fitri të koncentrohet në për bashkësin islame, për institucionin, në mënyrë që aja normalisht dhe me sukses të zhvillojnë aktivitetet e veta. Një nga arsyet pse po e kërkojmë mbështetjen tuaj të ndërua vëllezër dhe jaftëm nga zekati dhe nga sadakatul fitri, po edhe nga ndihmat e tjera, është për shkak se ne po mundohemi me mundësitë tona, kapacitetet që kemi të kujdesemi për aktivitetin dhe ndihmën që po i afrojmë shkollës së Kuranit El Hidaya, Kurani famëlar, leximi i Kuranit, kultivimi i Kuranit, mësimi i Kuranit është një ngjër veprimet dhe gjërat më fisnike të lavdruara nëse ato gjinden në mesin e besimtarëve. Kushdo që ndihmon për këtë, kushdo që e mbështet këtë, kushdo që e mbështet mësimin e Kuranit përmes hifz, të Allahu i lartësuar sigurisht se do të ketë shpërblime dhe grade të larta. Vëllezër të nderuar, institucioni i hifzit tek ne ka një traditë të hershme historike, në një periudhë të caktuar është ndërprerë. E lusim Allahun xhaleshanuhu dhe falenderojmë Allahun xhaleshanuhu që me hapjen e shkollës së Kuranit El Hidaya u riaktivizua dhe u rikthy edhe një herë në traditën tonë shembullore, shekullore që e kemi pasën mësimin e Kuranit përmes ose licencimin e hafizderve të ri në vendin tonë. Shkolla Kuranit ka disa vite që vazhdon me punën e saj. Ajo ka nxerr hafizët e parë, vazhdon të punoj, jemi në pritje edhe të hafizëve të ri, prandaj në kuadër të gjithë kësaj pune e cila po bëhet në bashkëpunim, kuptohet në bashkinë islame, ne e bëjmë thirrje që mbështetja në shkollës së Kuranit le të vazhdon, mbështetja në shkollës së Kuranit le të jetë në qendrë dhe në fokus të besimtarve, me shpresë Allahu i lartësuar do të na mundsojë që edhe në të ardhmen të kemi hafizler të ri të cilët dalin nga kjo shkollë e Kuranit. Asia Islame është e interesuar që ta mbështes, që të jetë në krah të gjitha sfidave dhe vështirësive, që të krijojë një stabilitet dhe qëndrueshmëri, edhe një qëndrueshmëri edhe në aspektin teknik, edhe në aspektin programor, po të krijojë edhe qëndrueshmëri edhe në aspektin financiar, që kjo shkolla Kuranit El Hidaya në të armen të na befasojnë me suksese të radhës, duke qitur edhe hafizler të ri dhe duke vendosur inshallah vazhdimisht në shërbimin dhe hizmetin e një pune shumë të lartë dhe fisnike, sukur që është Kurani famëlar dhe mësimi Kuranit famëlar, ruajtja e Kuranit famëlar, elhamdullah, ja që ne nuk po e shkputmi zinxhirin e gjeneratave të traditës së atin e njerëzve të cilët kanë filluar, vazhdojnë dhe do të vazhdojnë
ta mbajnë gjallë këtë zinxhir deri në ditën e gjykimit nga koha pejgamberit alayhiselam për të mësuar Kur'anin fandart. Allah i shpërbleft, Zoti na bëft prej njerëzve të cilët jemi bëmirsa, Allah na bashkoft të gjithëve në xhenet, Allah na pranoft të gjitha lutjet, Zoti mos na ndaft kur nga Kur'ani, inshallah Zoti na bën pratë se do të mësojmë leximin e Kur'anit, do të mësojmë përmend Kur'anin fandart, ose Kur'ani inshallah do të vendoset në zemrat e tona për të qenë udhëzuesi dhe urdhërufisi i jetës tonë në familje, jetës tonë bashkëtorë, i fëmijëve tanë dhe i shoqërisë në të cilën po jetojmë. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja dhe mëshira Allahut qofshin me të gjithë.